Karikaturistët arabë janë përgjigjur me të njëjtën satir karikaturave në numrin e fundit të Charlie Hebdo. Këto janë vetëm disa prej imazheve të botuara të cilat vënë në pikpyetje lirinë e fjalës në perëndim, duke sulmuar liderët e tyre hipokrit dhe Izraelin për aplikimin e standardeve të dyfishta me muslimanat. Karikaturist nga Jordania, Sudani, Libani, Katari e vëndet të tjera kanë dënuar vrasjet në Paris, por publikimi i numrit të fundit të kolegve të tyre europian duket se kanë desur te i masë zemërimin e tyre. Në një prej karikaturave të shfaqur në website-et arabe, shfaqet një europian duke i dal nga goja një gjarpër, ndërsa në imazhin gjitur me titull antisemitizëm, i njëjti person shfaqet me gojë mbyllur me dry. Në një tjetër karikaturë ata përdorën sulmin në Charlie Hebdo për të përplasur Izraelin dhe dhunën e saj ndaj palestinezëve. Një karikaturist turk akuzon kryeministrin izraelit Benjamin Netanyahu se po përpiqet të përfitojë nga gjakderdhja në Paris, duke u ofruar hebrejve francez trejnë në Izrael. Pjesë e satirës është bërë edhe lideri palestinez Mahmud Abbas, me anë të një karikature ku ky i fundit çon lule në varret e viktimave të Charlie, duke e harruar krejtësisht 2192 bashkëdetarët e tij të vrarë nga lufta në Gaza verën e kaluar. Në përgjigje të publikimit të revistës franceze ka patur edhe një reagim të tillë: "Gazetaria nuk është krim dhe unë nuk jam Charlie", shkrua në Twitter Al Arab, një karikaturist nga Katari. Revista e cila në numrin e fundit botoi sërish karikaturat të profetit Muhammed, pavarësisht sulmeve terroriste të ekstremistëve musliman, është ndaluar në disa vende si Marok, Algjeri, Tunizi e Turqi. Po ashtu ka nisur një val protestash muslimane kundër Charlie Hebdo.